Në Shqipëri ka një debat të fortë për paketën antishpife të qeverisë, kritikuar nga komuniteti gazetarëve dhe institucionet ndërkombëtare, por dhe një val masiv e padijsh për shpife dhe shkaktim dëmi në gjykatë. Gjatë dy viteve të fundit, afro 35 padi me këto objekt janë depozituar kryesisht nga kryeministri Edi Rama dhe disa eksponentë të mazhorancës ndaj përfaqësuesve të opozitës, mes tyre dy padi ndaj një gazetari dhe një ndaj një aktiviste të shoqërisë civile. Ndërsa opozita demokrate nuk ka preferuar të zgjidhë me padi pretendimet e saj për shpifje ndaj shumicës qeverise. Avokati Ledjo Braho, që po ndjek disa çështje të përfaqësuesve të opozitës, e sheh të paprecedent numrin e padive në nivel kaq të lartë politik. Gjykata është për herë të parë depozitohen padi dhe nisin procese gjyqësore mes kryeministrit dhe kryetarit të opozitës, apo mes kryeministrit dhe ish-kryeministrit, apo mes kryeministrit dhe deputetëve. Lufta politike ka kaluar nga parlament në dyert e gjykatës. Sali Berisha, ku ishte kryeministër, nuk ka iniciuar asë një proces gjyqësor. Ka qenë në nivele, ka qenë në fëmijët dhe Sali Berishës, që normalisht nuk kanë pëse të regojnë një tolerancë të nivelit që të regojnë kryeministërës, sepse fund fare mbeten persona privat. Dhe tani duhet kemi parasysh, ka plot akuza për Zotin Basha, që është në opozit, por asë njëherë, akuzat pa bazuar, asë njëherë nuk ka iniciuar një proces gjyqësor pa di për shpifje për mazhorancë. Qeveria demokrate 8 vjet më parë dekriminalizoi shpifjen dhe fyerjen. Kryeministri i atëhershëm Sali Berisha është aktualisht opozitari më i paditur nga pasardhësit e Edi Rama për shkaktim dëmi për shkak të postimeve të tij në Facebook. Edi Rama vet ka fantazuar dhe inskenuar sharjet dhe shpifjet më të ndyra. Nuk është paditur, thash, ka padit ai, po jo unë. Ka të tjerë që kanë ndërtuar vila duke shpif çdo ditë për Sali Berishën. Po ata nuk kanë marrë ndonjëherë një padi nga Sali Berisha, cili do politikan, gazetar, çfarë do që qenë. Unë besoj se rregulli i artë në çdo lloj rasti është përgjenjështrimi. A, në rast se nuk pranon të përgjenjështrosh, atëherë duhet të dish se mund të përballesh me ligjin. Së fundi kryeministri Edi Rama ka paditur edhe kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj për shpifje. Në qëndrimet e tij publike, zoti Haradinaj e cilsoi paturpsi këtë padi dhe përsëriti akuzat se zoti Rama ka mbështetur ndarjen e Kosovës. Në një reagim publik, shefi i qeverisë së Tiranës tha se padia ishte vetmja mënyrë për të mbrojtur dinjitetin e tij nga këto akuza. Ai mendon se me vendime falso. Ish kryeministri Berisha e lidh numrin e lartë të padive të kryeministrit Rama në gjykatë gjatë dy viteve të fundit me presionin që ushtron shefi i qeverisë ndaj gjykatësve, siç thot ai, në një kohë kur ata presin të nënshtrohen procesit të vettingut. Edi Rama ka zgjedhur tani që ka futur në dorë si në vath drejtësinë dhe i urdhëron të japin çdo lloj vendimi që dëshiron ai. Nuk ka asnjë shpifje në qëndrimet e mia. Por natyrisht nuk censuroj kurr unë akuzat që bëhen ndaj qeveritarëve nga qytetarët e thjeshtë. Këtë baltën, ma hodhën. Vetë zoti Rama, kur mbrojti në parlament në fund të dhjetorit të vitit kaluar paketën antishpifje, u shfaq kreti vendosur për të vijuar pa ditë për shpifje dhe shkaktim dëmi. Unë me këta do vazhdoj në gjykatë. I jam bërë dhe tani janë 60 çështje, mund të shkojnë dhe 600 edhe 6000, varet se sa do rri këtu, po unë këtyre nuk i ndaj. Ta ose do vinë të provojnë në gjykatë që ato që thonë janë të vërteta, dhe nëse njëri do dali që do të provojë, unë do iki që këtu, ose këta do të ndënohen në gjykatë si fajtor për përhapjen e shpifeve. E konsideron dhe gjykata evropiane si një pjesë normale të një shoqërie demokratike. Avokati Dorian Matlia thotë se ka një praktikë në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut, aplikuar në disa çështje sipas së cilës politikanët gëzojnë më pak mbrojtje se zyrtarët dhe qytetarët e thjeshtë ndaj akuzave për shpifje dhe fyerje. Në këtë praktikë thuhet se sa i përket figurave publike, gjykata ka konstatuar në mënyrë të vazhdueshme që kur individët privat bëhen pjesë e sferës publike, ata vendosen të hapur për debatin publik dhe prandaj duhet të tregojnë një shkallë më të gjerë të tolerancës ndaj kritikës. Në rastet që përfshin shpifje ndaj politikanëve për shembull, themelja arsyetimit të gjykatës gjithmonë qëndron në konstatimin se kufijtë e kritikës së pranueshme janë më të gjëra në lidhje me politikanët. Zoti Matlia i thotë se gjykatat po e favorizojnë kryeministrin Edi Rama duke cilësuar atë zyrtar, pra me mbrojtje më të lartë se politikanët. Në fakt ai nuk është thjesht kryeministër, ai ka disa cilësi, është dhe kryetari i partisë më të madhe dhe sigurisht në të raste
kur një person gëzon disa cilësi, cilësia më e rëndësishme për gjykatën që duhet konsiderohet është fakti ai është jo politikan, po është politikan ndoshta më me tepër influencë në Shqipëri. E ndërsa 10 gjyqje janë në proces, disa të tjera në shkallën e parë kanë përfunduar dhe përfaqësues së opozitës si Lulzim Basha, Sali Berisha, Jurida Tabaku, Albana Vokshi e të tjerë kanë humbur. Avokati Ledjo Braho thotë si gjykatat kanë mbajtur qëndrime me dy standarde dhe sjell dy shembuj kur zyrtarët e lartë dhe politikanët në akuzat e tyre kanë përdorur informacione të prejardhura duke ju referuar medjave. Në rastin e padis, një padije që ka qenë rreth para 2 vitesh midis Erjon Velizit dhe Bujar Nishanit, kur ka qenë cilësinë e presidentit, Bujar Nishani ishte paditës dhe Erjon Velia ishte i paditur. Dhe ajo se me çka u mbrojt Erjon Velia, ishte fakti që ishte një informacion i preardhur, që ai e kishte lexuar në mediat të shtypit, dhe gjykata rrëzoi padinë e Bujar Nishanit pikërisht me këtë pretendim. Ndërkohë që një rast tjetër, së fundmi, ku paditës ishte Erjon Velia dhe paditur ishte Albana Vokshi, që ne u mbrojtëm me të njëjtin argument që të gjitha informacionet ishin informacionet marra nga media, gjykata detyroi ish deputetin Albana Vokshi që të përgjinishtronte deklaratat dhe duhet të kishte konfirmuar këto informacione. Dhe kjo tregon që nuk është mbajtur një standard. Drejtoria e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë, Jonila Godole, e sheh këtë fluks të lartë të proceseve gjyqësore ndaj opozitës si përpjekje të qeverisë për të kufizuar hapësirën e lirisë së shprehjes. Në rastin e Shqipërisë, pra, si një ndër vendet ku demokracia nuk merret seriozisht, nuk është marrë ndonjëherë seriozisht deri tani dhe ku gjykatat janë në atë gjendje që janë për momentin, pa e mbyllur akoma procesin e vettingut, çdo ndërhyrje e tillë tek mendimi i lirë, tek faqet e Facebookut, te rrjetet sociale, na çon drejt autoritarizmit. Zëri Amerikës ju drejtua avokates që përfaqëson kryeministrin Edi Rama në një pjesë të konsiderueshme të gjyqeve me përfaqësues të opozitës, por edhe zyrës së shtypit të kryeministrit për një qëndrim mbi nivelin e lartë të padive të tij ndaj kundërshtarëve politik, por nuk mori përgjigje. Për Zërin Amerikës, Mimuza Picari, Tiranë.